Mirë mëngjesi, mirë se rikthyet në program, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit dhe do të nisim me intervistën e parë për ditën e sotme me një vajzë dhe jo një vajzë do si do, po një vajzë të argjend, të artë, sepse është për herë të parë në emisionin ABC-n e mëngjesit dhe ne kemi shumë kënaqësi ta shohim pak më ndryshe jashtë asaj veshjes sportive dhe sapo e pam në ekran me Borën, tham Nora kjo. Nora Gjakova, mirë mëngjes, kënaqësi që të kemi në program. Mirëmëngjes edhe juve, Kampione, mirë. mirëmëngjes edhe mirë se erdhe, kështu ndryshe dhe faleminderit në fakt që e ke respektuar edhe formatin dhe nuk të kemi me as me shiritat e tu, as Edhe me me ato flokët dorezat tuç. dhe me flokët të tuç. Kënaqësi e madhe sepse ne të ndjekim jo vetëm si redaksi, po të ndjekim edhe në të gjitha triumfet e tua dhe aq më tepër të japësh emër Kosovës dhe të arrish fitore historike, do të thotë që ti je një vajzë për të vlerësuar dhe për të duar trokitur gjithkohës. Që kështu faleminderit dhe vetëm suksese. Urime dhe për çmimin dhe për fitoren e re. Faleminderit, faleminderit edhe juve. Nora, si kanë qenë këto ditë për ty? Kanë sa ditë kanë kaluar nga gara në Abu Dhabi ku ti fitove medaljet argjend? Kanë kalu 4 ditë më duket. Jende... Po, me njëri Po. Me njëri ju kemi këthyrë stërvitjeve, se me janë apret gara tjetër. Tash, pasi veç ju rikëthejva gares, kom dëshirë me shfrytzu këtë formën time, edhe me fitu sa ma te për pik drejt kualifikimit në lojrat olimpike në Paris. Nora, ti të është dashur gati 15 muaj që të rimarrësh veten gjatë një lëndimi në krah që patë gjatë gares, apo jo, ndihesh më mirë tani, je më në formë, ka kaluar si histori? Po, po tash po thuj se është e përfundu me kjo faza e rekuperimit. Nuk kanë kalu ndoshta kohë shumë e gjatë që unë me pas formën 100%, po besoj që këtë formë që jam unë po e shfrytëzoj më të mirën edhe po mundona me jap krejt ato që e kam në garat e gjudës. Po çfarë të ndodhi eksaktësisht në krah? Patë ndonjë tërheqje tendine? Çfarë të mbajti ka shko larg? Ka qenë një loj rupture e labrumit, një loj lëndimi në kra, që zakonisht merë 4 dhe në 6 muj, unë jam rikëthy për 6 muj e gjysëm. Ka qenë lëndim si pas mjekve që është orë mënyrë graduale, ka qenë lëndim i vjetër, që do të thotë që unë me lëndim kom garu edhe në lojra olimpike edhe në gara tjera, po për shkak ndoshta të forcës muskujve është në shef lëndimi, edhe oshtarë dhe me thonë pas një pauze që e kumë po pas lojrave olimpike, atër veç kam fillu me u shfaq simptome, ndështë edhe për shkak që kena kalu... Sforcime. Po, më shumë pushim kemi pas. Duket më tepër e fokusuar drejt fitoreve dhe drejt këtyre dy luftimeve, se sa drejt pjesës së shëndetit, si kur e ke lënë më njanë. Sepse kjo të ka bërë që të arish dhe të numërosh trofe të shumë të numër. Po, është e vërtet, kur hynë botën e sportit, është e rëndësishme vetëm me pas sukses. Normal që kujdesem edhe për shëndetin, po gjitha do me thonë tu konsultu edhe me trajnerin, me mjekët, qëtu që nuk ka qenë diçka shumë serioze, nëse moj me vazhdu me atë lëndim, atë herbë se jo. Unë nuk e di se si ke duruar ti Nora 6 muaj pa marë pjesë në gara, po kam përshtypjen stërvije ke bërë gjatë asaj kohë? Po, stërvitje kam bërë gjatë gjithë kohës, madje kom bërë në basë ditës 2-3 pas operimit, sepse në zakonisht nëse lëndojmë krajnë atër në thonjë, me kam mundeni me ushtru, ose nëse lëndon kam mundeni me bërë stërvitje tjera, kështu që gjithë mund zgjejmë zgjidhje alternative. O, bëbo, edhe me kranë, është të zdo të imaginoj do të. Ja, kjo është disiplina një sportisti. Në fakt, në duhet anisja pak që në filesat e tua, përse judo, Nora, kur ke filluar ti të dashurohesh me judo, si kanë qënë fillimet e tua, që par moshe? Me judo kom fillu në moshën 10 vjeqore. 8 vjeqë? 10, 10 vjeqë, bashkë me vlaun, po, na ka dërgu baba për herë të parë, për shkak që në atë ko, në qytetin tonë ka qeni një orë shumë trajneri Driton Kuka, edhe ka pas dëshirë që na me u stërvit në salën e gjudës kuaja i ushtron të trinë. Kështu që jemi shkua aty dhe jemi mbetë.
Me dritoni në fakt, ta themi më kam beti qik hatri, se kam ja 2-3 vite që i lutem për një intervist me Norën, dhe nuk e ditë qa kam moj gotës, pëse nuk ju nëzirë dritoni në për intervista? I ruam për syrë dhe ketë. Nuk e di, shumë pak bojmë intervista, muj me thonë që kjo nuk e di, pas lojrave olimpike është intervista 4-5, nuk kemi bo shumë intervista, kemi qenë shumë fokusu me në punën tonë, edhe një farë mënyrë kjo dhe përna merë energjin, po prapë se prapë vjen mirë që mujta me bo këtë intervista. Po me ndoni dhe pak për ne, sepse ne ju ndjekim, ju duam, jemi krenarë për ju dhe pa tjetër që duam t'ju kemi edhe një intervista, po dhe njerëzit kanë dëshirë që t'ju dëgjojnë. Po gjithë se si, po, ti e gjithë e kohën për ne, kështu që është imbryllur të gjuar histori edhe frimzuse dhe triumfi edhe pa tjetër nga këto histori të vajzave të ringjeve, të vajzave që të grushtojnë vetëm të ringu, se pastaj të shpirtin dhe zemër pa diskutim që e kanë të butë. Më thej që e kështë njësër shumë herët judon edhe dritoni ka ishën aji që ju ka stimuluar akoma më tepër, por familja qëfar të ka thënë? Kur të pan ka shumë të përfshirë, dhe akord, mund të ndishe të gjudon për pasion, por pastaj të arrjedhe në të qënit kampione? Po, familja na ka përkro gjithmonë, përshka ke dhe baba ka qenë, është marrë me sporte luftaroke, nana gjithmonë na ka përkro gjithë të gjithë që e kemi bona, kështu që ka qenë shumë ma e letë, kur e ke përkroje në familjes, atër nuk mbet asë gjithë tjetër, vesh me jabë gjithka që kipi vetës, e kemë pas familjen, trajneri vazhdojnë me të përkro, edhe na jemi mundu me shfrydzu këtë përkrojen e tyre, edhe me jabë gjithka që kemi. A është kjo një loj sporti, cilin pavarësisht përfajsimit që ti i bëm vendit tënë, prej që edhe të kesh një loj kompensimi për të gjithë stërvitjen, pregatitjen, shpenzimin e kohës pa diskutim, ke pasur vlerësim, sepse kanë qenë të diskutueshme në fakt daljet edhe vlerësimet nga shtetit e nga ministria? Po në fillim normal që ka qenë pak ma e vështirë, sepse edhe shteti Kosovës nuk i ka pas të regullu me shumë ligje për sportist, po tash është më ndryshe, kemi ligjin e sportit, çdo lloj rezultati edhe vlerësohet më ndryshe edhe nga ana financiare, kur jenë me një nivel si që jam unë sot, atëherë pa dyshim që kam përkroje prej shtetit. Po, pa diskutim, se e dim pastaj që pjesa e shumës edhe vlerës nuk është treguar asë njëherë, jeni munduar të ambani sa do pak edhe të fshetë. Por, për pjesën e atyre që ti përbalës, të vajzave që ke përbalës, do mos kur bëhet fjalë të shtetaseve serbe, kanë do një lojnë ndjeshmërie për ty, apo je fokusuar të ka jo që do të bësh dhe për ty nuk ka rëndësi kundërshtarja? Jo, tash ka ko që ne ndeshim me gjudiste shtetit Serbis, mirë po na asë njerë nuk komendu ndryshe, e cilësoj si garuse e gjdo loj shteti tjetër, japë matë mirën, si ndaj soj, si ndaj tjerve. E me gjithatë, nuk do të përqente që të humbje? Sepse... Normal që jo. Asë ndaj asoj, asë ndaj asë kuj tjetër. Por nuk kam dëshirë me u lidhë ka ona politike, për ashtu se ndeshimi gjatë gjithë kohës, edhe garusit e tjerë të këti shteti kam pasë konsiderim të ajneve, janë sjellë mirë, të kjo nivelli, të nivelli ma i lartë. Ndoshta nivele tjera më tullë ta kemi pas probleme, për nivelli që e minin, gjithë shka ka qenë regu. Dhe me shumë të drejtë. Te gara që sa po kemë baruar në Abu Dhabi, këshën ka është largë medaljes artë, që farë ndodhi për balë Koreanës? Pse arriti që ajo në momentin e fundit ta merë të fitoren? Po mendoj që aty veç dullën pa ajo mungesa ime e gorave, ndoshta më zhdosh pak vetë vësi më tepër, me di që mujme të i kalu edhe atë sfit, po prapë se prapë, ka me më shërbju si mësim. Unë besoj që ka mujtë shumë ma mirë me bon në ndeshjen kundër Koreanës, po ndoshta levizjet e mija jënë konë shumë ma ka dalshme, kjo edhe përshak mëngesës si me ngora, po besoj që jëmë të punu në këtë drejtim edhe në gara tjera ka me qenë shumë
ma e shpejt edhe me teknikë më të mirë. Dhe jemi të bindur, sa kemi frikën për këtë pjesë. Po për atë çfarë jam unë kurioze, është se vajzat e sportit ne i shohim gjithmonë të veshura me rrobat sportive, edhe në jetën e përditshme me tuta sportive. Si është Nora jashtë sportit? Vesh Nora taka, ecën dot Nora me taka? Me pak vështirësi. Jo, normal, varësisht prej eventit apo ku kam shku, normal që veshje dhe veshje tjera, po kryesisht edhe mund për qënë më te për veshjet sportive, o shtaty ku në ti e mara. E kështë disa e vështirës edhe për shtatja me fustani, pase sepse kemi pas sportiste që kur duhet të tërejshin trofet ose të shmimit ose vlerësimin nga përfajsues të ndryshëm, janë që këshu, nuk ndjen vetë vetja në fustan, edhe në taka pa diskutim. Sa herë kanë të vajzat në një foto me taka, në një event, në një gjë, mua më keni këshu zoom, dalit i shumë pak se e bëjmë shumë kurioze, se ju shohim gjithmonë të veshura si sportiste. Të mungon të vishesh ndo një herë ndryshe, t'jesh si vajzat e tjera në përditshmëri i flasë? Kur mund nga më veshëm, nuk e kam problem. E mirë, se e kemi të këpisa që duke shënë se këto lojë sporto janë edhe luftarake, pak sa, edhe të bëjnë edhe në, të formojnë edhe karakterin, edhe tipin, që këshu mundohë që t'jesh drejt më të thjeshtës edhe ajo se çfarë do të prezantohesh duke të sigur... Jo, edhe kur vishen, i ke gjithë njerëzit në bikokë, si që po bëjmë ne tani, ua, kjo me fustan, ua, kjo me taka. Po, është të vërtet, po jemi mësu edhe... Thash, më pëlqen kjo loj mënyre e jetës ma te për sportive, deri sa jam sport, kërë përfundoj, keni me më po ma te për me veshje tjera. Po, tjetër. Ishe bindur, unë e thashe në film, tjeshe bindur shënetën ndjeki maj shumë, edhe pse ti ke shumë ndjekës, ne jemi të parët që mundohemi që të bëjmë ato postimet në rrjetet tona sociale, duke thënë se sa krenari jemi për ty, Nora. Faleminderit. Nora, po... Të ke fundi, ne jemi vajza, jemi moshatare dhe rediku dhe për te i angazhimeve tona, ne kemi dhe një jetë private. Hami, ha, ha, bëja për. Me që e është biset vajza, shëtani, më dini qik në tem, dhe si a bën që të gjesh kohën edhe për jetën private dhe nëse kendo një djalë në jetën tënde për momentin, dhe sa janë zinë jetën me këto oraret e stërvitjes? Momentalisht edhe që një kohë gjatë jam e fokusu me vetëm sport, është një nivel i lartë edhe çdo send më i vogël të pengon me pas fokusin e duhur nga gjëra të tilla, kështu që gjitha këto i kam lënë mbas karrierës, mendoj me lënë mbas lojrave olimpike në Paris edhe 2 vite, kështu që mos më bëni presion, pritni edhe 2 vjet. Ata të shtëpisë kanë filluar të thonë hë Nora, hë, se ngele vetëm me sport. Jo, janë të kuptushëm. E për paske lëna fanë. Larijet ne. Ndoshta dhe zgudzojnë me më fanë. Po, edhe ne imi në distansë, për ndaj po gudzojmë. E dhe gjuan dhe qunat, për 2 vite e keni norën të gatshme. Nora, e shumë fantastike, shumë faleminderit që pranove të ishe në këtë intervistë në ne u kënaqëm shumë, edhe shpresojmë që për çdo arritje tënde, ne të kemi gjithmonë në për intervista të jesh pjesë e emisionit tonë, duke na bërë gjithmonë krenar për atë që ti je, edhe duke lartësuar gjithmonë emrin e Kosovës kudo në botë. E di që të pret një stërvitje e gjatë, ke stërvitje edhe përgatitje për garat e radhës, po ne jemi besim plota, ne dhe shqiptare, që ti ke për t'ja dalë ashtu si që a delë gjithmonë. Pa diskutim. Faleminderit shumë, vjen mirë edhe ishte këta qitë jam pjesë në misionin e juj. Shumë krasi, faleminderit, mirë pashëm. Tung. Tung.